Në 25 vjetorin e rënjes, u nderuan me homazhe dëshmorët Gaspër Karaqi, Memë Prend Lleshi, përfaqësues nga komuna Gjakovës, përfaqësues të partive politike, familjare bashkëluftëtar të tyre, e vlerësuan lart kontributin që dhanë për lirinë e vendit, duke theksuar se secili prej nesh duhet të përulet para sakrificës dhe gjakut të dëshmorëve. Ne si institucion dhe gjithë qytetarët dhe si komb jemi detyruar të nderojmë dhe të respektojmë, pra vepra tyre do të jetojë brez pasbrezi. Lavdi e përjetshme. Me shumë dhimbje, por edhe me krenari. Janë vite, 25 vite janë shumë. Por unë nina sikuraj është çdo ditë që më ka frymzuar dhe sa o konë në jetë, por prap jetoj me mburrje edhe me krenari. Është një dhimbje për shembull për ne, por është kjo ona tjetër që la mune të nëve duen dritë, sepse po për ju në gjenerata të tona kanë dhonë shumë vazhdimësi, po vetëm kjo gjenerata pa të fatin se takzojmë atë mune atë gjak dherdhën atë. Dëshmorët Prend dhe Memë Lleshi u vran nga forcat paramilitare serbe me 28 janar 1999 në fshatin Goden, po në këtë ditë u vra dhe dëshmori Gaspër Karaqi në afërsi të fshatit Bishtazhin. Në Pallatin e Kulturës Asim Vokshi, sot u shfaq një dokumentar kushtuar atij.